E mbani mend Arsimin, vjen si një reper dhe premton se do të thyej rekorde me këngën e tij. Ndërkohë që po shijon romancën me anën, Arsimi po bëhet gati t'i futet tregut muzikor si shumë konkurent të tjerë të emisionit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjatë një bisedë virtuale me ndjekësit, dikush e ka pyetur Arsimin se cila është ëndra e tij më e madhe. Se do të bëhem një reper i suksesshëm, është përgjigjur ai, duke publikuar një pjesë nga kënga e parë që ka realizuar. Arsimi ka zbuluar se kjo këngë do të publikohet deri në fund të muajit prill ose fillim të muajit maj. Më besoni, unë do bëj çmos që të dal në fund të prillit ose në fillim të majit, por do të jetë me ju gjatë gjithë vitit, ka treguar ai. Edhe Ana ka zbuluar se do t'i futet muzikës, ndaj na mbetet të shohim nëse do të kemi në të ardhmen një bashkëpunim mes çiftit.